Dritan, do ta nisim sërish me planin për paqen, i cili duket se domethënë secila palë, si Europa, si Ukraina, si Rusia, si Shtetet Bashkuara të Amerikës, le të themi po japin kontributin e tyre. Në çpik të këtij plani jemi dhe sa gjasa ka që kur ju thonë po japin kontributin e tyre, po e bënë sikur palët janë marrë vesh tash, ëh? Edhe po shpejt do firmosin planin. Nuk ka kontribut në këtë mes. Pra secili po paraqit vetëm me përjashtim të rusëve që s'po paraqesin asnjë plan. Pra rusët kanë deklaruar totalisht dje nëpërmjet Ushakovit, pra këshilltarit të Putinit, që plani i paraqitur nga ana e Bashkimit Evropian asgjë diskutohet fare, pra asgjë hyn për diskutim, asgjë e shohin fare. Pra shumë shkurt, pra këtu s'ka kontribut, ka përjashtim totalisht. Kurse plani amerikan ka deklaruar që ka bazë për të biseduar. Kjo është deklarata zyrtare e djeshme e Ushakovit, pra nga ana e rusëve. Po pra pas një takim Gjenev. Takimi në Gjenev ishte si gjitha takimet që kanë bërë në çdo vit ose çdo 6 muaj në Gjermani, kur kanë mbledhur këto 54 vende që ndihmojnë Ukrainën, pra është takimi i vendeve që ndihmojnë Ukrainën, nuk ka asnjë ndryshim nga ai takim. Edhe në takim janë mbledhur për të dhënë ndihmë ushtarake dhe për të vendosur çfarë vëmtarie do ndjekin në luftë kundër Rusisë në Ukrainë, kurse këtu janë mbledhur për të bërë një secili idenë e amerikanët kanë paraqitur planin e tyre, evropianët me Ukrainën së bashku kanë paraqitur një plan vetë, një plan tjetër të tyre. Pra baza e këtij planit evropian është kryesisht baza amerikane, por ka ndryshime në pika dhe ka hequr ca pika, pra nuk është se ka në diçka. Dhe këtu nuk është çështje kontributi, këtu është secila palë. Evropianët duan që të zënë një vend në tavolinë e bisedimeve në rast se do të ketë nesër bisedime. Pra të jenë firmëtar nesër të një marrëveshje paqe dhe të vendosin ato çfarë ata duan të vendosin. Pra evropianët po tentojnë të bëjnë një Minsk të tretë, ashtu siç bën Minskun 1 dhe Minskun 2. Dhe po mundohen të fitojnë kohë në të gjithë këtë. Minsku çfarë është Dritan? Minsku është marrëveshja e Minskut e 2014-s dhe marrëveshja e Minskut e 2015-s, e bërë atëherë me kërkesën e evropianëve, një marrëveshje paqe midis Ukrainës dhe forcave separatiste që ishin në Donbas dhe Lugansk. Po. Marrëveshje të cilat treguan që ishin vetëm për të fituar kohë, pra për të mashtruar Rusinë për të fituar kohë, gjë të cilën e deklaroi edhe Merkel edhe presidenti francez François Hollande, cilët ishin garantuese të kësaj marrëveshje të Minskut 1 dhe Minskut 2 në 2014-2015, duke dalë me deklarata publike në para një viti, duke thënë që po Minsku u bë për arsye që t'i jepnim kohë Ukrainës që të riorganizohej, të riformatohej, të riforcohej, të ristrukturohej si ushtri dhe të ishte gatshme të përballej në luftë me Rusinë nesër, gjë që po ndodh. Të njëjtën gjë po duan të bëjnë edhe tashti, të njëjtën gjë duan të bëjnë europianët edhe në këtë rast, pra duan të ndalojnë luftimet aty ku janë, pra një armë pushim, dhe të riorganizojnë ushtrinë në Ukrainë, se ta riformatojnë atë, ta rifurnizojnë atë, ta ristërvisin atë, pra ta stërvisin, s'ka më çfarë ristërvisin, po ta stërvisin nga e para, të marrin aq kohë sa ju duhet atyre kur ta shohin ata të arsyeshme që është e gatshme për luftë, dhe kur të jetë e gatshme për luftë, pastaj të fillojnë sërish luftën me Rusinë. Kjo është qëllimi i këtyre evropianëve. Pra mundohen të përfitojnë kohën në mënyrë që ta çojnë Ukrainën të luftojë deri në ushtarin e fundit të Ukrainës. Pa deri në Ukrainën e fundit, këta kanë vendosur që të luftojnë. Pra jemi evropianët. Pjesa që duan thjesht të fitojnë kohë, nuk kemi edhe amerikanët janë në pjesën që duan të fitojnë kohë për arsyet e tyre politike, nuk e kanë hallin te Ukraina dhe as te Rusia, sepse nuk intereson shumë amerikanëve as Ukraina as Rusia, pas Evropa, për arsye se nuk prekin ato gjëra. Por aktualisht amerikanëve ju intereson të fitojnë kohë për çështjet e tyre politike brenda në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pasi Trumpi ndodhet në pozita shumë të vështira, ndodhet në një presion të madh nga disa senatorë të fuqishëm brenda Senatit Amerikan, nga të dyja palët, pra të majtet të djathta dje, pra republikanët dhe demokratë, të cilët i bëjnë presion për të ndihmuar maksimalisht Ukrainën, për të marrë pjesë në luftën kundër Rusisë, për të marrë sankcione të tjera, për të marrë veprimtari të tjera dhe Trumpi kërkon të fitojë kohë ndaj këtyre duke propozuar një marrëveshje të tillë paqe, e cila mund të hyjë në diskutim. Diskutimi pastaj mund zgjasë 6 muaj, 9 muaj, një vit, është diçka tjetër dhe ti duke zgjatur diskutimi, nikosisht zgjat edhe lufta dhe duke parë ndryshime terren, shumë pika do të bien, shumë gjëra do të ndryshojnë. E qartë. Olc, a jemi drejt mbylljes luftës në Ukrainë, nisur nga dalja për herë të parë e këtij plani, sepse Lavrovi e tha sot që pas takimit në Anchorage midis Trump dhe Putin, ky ishte, le të themi, produkti i parë pas atij takimi, pavarësisht se tek ne nuk ka ardhur në formë zyrtare, po ka ardhur në formë jo zyrtare. Si e vlerëson këtë moment? Tani, plani prej 28 pikash që njihen ndryshe si plani
i presidentit Trump për t'i dhënë fund luftës në Ukrainë, për personat që e kanë lexuar, përbën pak a shumë një përpjekje e Trumpit për t'i imponuar ukrainësve që të kapitulojnë. Plani parashikon që Ukraina do të njohë aneksimin e Donetskit dhe Khersonit nga rusët dhe të Krimes, ftofjen apo ngrirjen e konfliktit në rajonin e Zaporizhjas dhe një rajon tjetër. Ukraina, sipas këtij plani 28 pikësh, duhet që ta reduktojë ushtrinë e saj nga 800.000 në 600.000 ushtarë. Do ketë një amnisti për gjitha palët dhe Ukraina do zotohet që nuk do i bashkohet NATO-s, por mund të hyjë në Bashkimin Evropian. Mund ta përdori lumin Dnipër për të bërë tregti dhe për dalë në detin e Zi. Do më thëmë pak a shumë çfarë nënkupton plani 28 pikësh i presidentit Trump është që Ukraina do të tërhiqet nga lufta. Por, sikur u tha edhe më herët, kjo gjë duket se nuk do të ndodhi, që edhe presidenti Trump dhe i dërguari i tij special Steve Witkoff kanë bërë një propozim që rusët e kanë mirëpritur. Problemi është që evropianët dhe në veçanti britanikët në ditët e fundit kanë marrë në Gjenevë, nëse s'jam gabim, Zelenskin, jo nuk ishte në Gjenevë, ishte Marco Rubio, nëse s'jam gabim. Por do të thënë Zelenski ka dalë me deklaratë për shtyp që ka thënë pak a shumë që ne do vim me kundër propozimin tonë, që do të thotë që britanikët dhe evropianët nuk do ta lejojnë që të bëhet kjo lloj paqeje. Nga që të bëhet një gjë e tillë, ky do të thotë fundi i luftës në Ukrainë. Por si britanikët, si francezët, si gjermanët e refuzojnë këtë, sepse domethënë pranimi i këtij pakti do të thotë që gjithë kjo luftë që ka ndodhur nga viti 2022 deri tani po vjen pothuajse 2026 edhe pak javë, edhe pak muaj, i bie që perëndimi dhe Evropa do dali pala e humbur. Rusia do të gëzojë territoret që i ka aneksuar, së bashku Krimen. Rusia do të sigurohet që Ukraina nuk do të hyjë në NATO. Nuk do lejohen, domethënë nëse pashun në plan që të vinë avion të huaj ushtarak në Ukrainë. Dhe plani në letër nuk duket i keq. Por problemi është që si britanikët, si evropianët po bëjnë çfarëdo lloj gjëje që është e mundur që mos ta lejojnë këtë plan që të finalizohet. Tani pse po këmbgul presidenti Trump kaq shumë për këtë plan? Unë dyshoj se kjo është pjesë e marrëveshjes mbi Sirinë. Për personat që kanë parë dokumenta, disa i kemi shfaqur edhe në emisionin tuaj, domethënë, rënja e Sirisë ishte një pazar ndërmjet amerikanëve dhe rusëve. Ishin rusët ata që mundsuan pushtimin e Damaskut në bashkëpunim me Turqinë, që pak a shumë e arrestuan Bashar al-Assadin dhe e larguan dhunshëm nga Siria dhe ja dorëzuan Sirin Al-Qaidës, domethënë Turqisë edhe NATO-s. Dhe unë mendoj që presidenti Trump dhe këta zionistët, Jared Kushner, Steve Witkoff, kokat e mafjes zioniste që sot sundojnë amerikanët, kanë pak a shumë një farë borxhi moral ndaj Rusisë për t'i ofruar asaj paqe. Por me që Rusia i dha mundësi në Siri. Ishte pazar. Domethënë Rusia dorëzoi Sirinë dhe unë me sa kuptoj, Rusia pret që të marrë Ukrainën. Por mua britanikët dhe evropianët nuk do ta lejojnë, sepse duke e lejuar këtë gjë, do të thotë që Rusia të fitoj luftën. Dhe kjo luftë që nisi në 2022-shin, ku vendet perëndimore, duke përfshirë edhe Shqipërinë, kanë shpenzuar miliarda dollar, i bien që gjitha këto investime pas kanë qenë kot, dhe Rusia fitoi. Çfarë do të prodhonte gjeopolitikisht, Olës, nëse do të pranohej ky plan dhe Rusia, le të themi, do të fitoj luftën, po ju citoj juve në rastin konkret? Gjeopolitikisht do thotë që Ukraina do kthehet në Afganistanin e Evropës. Domethënë, ashtu sikur Sovjetët
që shpenzuan me miliarda dollar gjatë pushtimit të Afganistanit dhe si përfundim dështuan dhe u tërhoqën. E njëjta gjë do të jetë edhe për Evropën. Evropa ka shpenzuar miliarda dollar dhe pyetja është kush do t'i paguajë këto borxhe? Afganistani çoi në rrëzimin e Bashkimit Sovjetik. Dhe Ukraina po thua do të çojë në shpërbërjen e Jo, nuk do ndoshta nuk çon në shpërbërjen e NATO-s, por do të jetë një dështim i madh, se domethënë që prej luftës në Afganistan ku sovjetët humbën duke u përballur me aleancën perëndimore dhe islamike të asaj kohe, Pakistan etj. Kjo do të jetë një humbje e vendeve të NATO-s dhe një tërheqje, domethënë një humbje gjeostrategjike për NATO. Dritan, po. Nuk qëndron ajo që thonë ju, për arsye shumë e thjeshtë. Para Bashkimi Sovjetik ngurra për shkak të Afganistanit, pra s'kishte lidhje rënia e Bashkimit Sovjetik me Afganistanin. Bashkimi Sovjetik ra për shkak të garës armatimit që e futi Shtetet Bashkuara të Amerikës, e futën në një kurth, në një qorë sokak, të cilën nuk mundi dilte dhe nga ana ekonomike përfundoi me kovë në pus. Si kovë në pus, për shkak të ekonomisë. Në Afganistan jo, nuk u thyen në Afganistan, atëherë po t'i shihni dhe po ta lexonim qartë historinë dhe shihni që forcat ruse nga Afganistani u larguan me marrëveshje me qeverinë aktuale afgane që qëndronte atje dhe qeveria afgane qëndroi edhe 2 vjet në pushtet, ajo qeveri që ngritën rusët atje pasi u larguan rusët. Dhe rusët nuk u larguan si u larguan NATO me bish në shal për 7 ditë edhe lanë gjithë armatimin atje, po ikën me ceremoni. Pra bën parad, gjithçka u larguan normalisht, të rregullt i morën gjithë armatimin e tyre dhe i lanë aty do linin qeverisë afgane që lanë atje në pushtet. Dhe qeveria afgane që lanë rusët qëndroi edhe 2 vjet, rezistoi edhe 2 vjet vet, ndërsa qeveria afgane që lanë NATO qëndroi vetëm 1 muaj, pas 1 muaj talibanët vetëm e morën. Pra, i kemi 2 gjëra ndryshme dhe historinë e keni lexuar gabim. Tani dalim te çfarë efekti do japi për Evropën? Nuk për Evropën e ka dhënë efekte, s'ka çfarë efekti jep. Evropa ka humbur totalisht. Evropa po mundohet të gjejë një vend të saj pranë Shtetit Bashkuar të Amerikës, pasi Evropa kishte 3 vjet, kishte të gjitha mundësitë që të bëhej bashkëpjesëtare në këtë tavolinë paqe, të mbante marrëdhënie diplomatike, nuk po themi të mbante ambasadë, po të mbante marrëdhënie diplomatike në mënyrë që bisedimet të shkojnë pavarësisht luftës, të bënte të njëjtën gjë që bën Shtetet Bashkuara të Amerikës. Shtetet Bashkuara të Amerikës pavarësisht angazhimit në luftë në Ukrainë, lidhjen diplomatike e mbajtën me Rusinë. Kurse evropianët hoqën dorë nga kjo lidhje diplomatike dhe e militarizuan edhe diplomacinë. Pra nuk kanë më asnjë qasje, asnjë lidhje ndaj Rusisë. Dhe çështja e evropianëve me Rusinë ka mbaruar. Pra ata që u prekën më shumti nga të gjitha budalliqet që bëri Perëndimi dhe Bashkimi Evropian, pra Bashkimi Evropian me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me sanksione, me gjitha janë evropianët. Amerikanët nuk preken nga sanksionet, nuk kanë asnjë gjë tjetër. Sot për risollin memorie Anchorage, takimin në Alaska. Po, atje ka zbër tjetër bisedë. Konsideroj këtë një produkt bazuar në frymën e atij takimi. Rusët pra rusët po përgjigjen në mënyrë diplomatike. Në mënyrë diplomatike ata po thonë që neve këtë plan nuk e pranojmë, por ama ka bazë për të biseduar. Pra nuk jemi kundra asnjë bisedimi, nuk jemi kundra asnjë propozimi që jeni juve, po hajde ta diskutojmë. Por këtë propozimin tuaj nuk e bisedojmë, pse ky propozimi bën Trumpin mbret të botës. Pra është Trumpi, sepse nëse keni parë një pika, 22, 24, a pika 26 fare, më duket thotë përcaktosh që çdo lloj vendimi që do të marret nëpërmjet një komisioni që udhëheq Trumpi. Kuptoni, kjo është marrëzia më e madhe e botës, që thotë për tashmë rusët që janë fitues në luftën në Ukrainë aktualisht, gjithçka të varet atje. Paratë e rusëve ti menaxhoi Trumpi, si doi Trumpi, sepse kështu e ka atje. Të gjitha gjërat. Pra, por pse rusët e pranojnë çështjen që ka bazë për të biseduar ky program? Është biseduar në Anchorage. Nuk e di se çfarë është biseduar në Anchorage, po pse them që ka bazë, sepse në Korez baza kryesore është ky plan përmban 2 pika kryesore, të cilat janë në 3 pikat e tjera që kërkojnë rusët prej fillimit. E para, Ukraina jo në NATO dhe ky plan i Trumpit e ka si pikë të veçantë që Ukraina nuk do të hyjë në NATO, plotson atë kërkesën. E dyta kanë denazifikimin dhe është një pikë, pika 23, nuk e ta 19 thotë që të gjitha vëmtarit naziste, neonaziste, gjitha do të shuhen në Ukrainë, pra denazifikimi, pra janë 2 pikat kryesore. Dhe pastaj vim te demilitarizimi. Demilitarizimi mbetet për të diskutuar. Pse mbetet për të diskutuar? Sepse pavarësisht se aktualisht sot Ukraina ka 850.000 forca. Dhe amerikanët thonë 600.000. Okej, mbetet për të diskutuar. Ne hym në bisedim, dhe si ta thash, ky bisedim mund të zgjasë 6 muaj, 9 muaj, po derisa të mrihen 9 muajshi, këto 850.000 forca kanë mbritur 400.000. Pra ti skema të kapacitet që kanë letër. Kupton? Dhe ja mund të vendos kushte. Prandaj ndryshimet i përcakton terreni. Dhe prandaj rusët kanë bazë me këtë, sepse kjo e tyre ka 2 pika nga 3 pikat kryesore që kanë përcaktuar rusët. Pra, qëllimi i tyre politik i luftës prej 2022-shit. I ka 2 pika po. I ka 2 nga 3 të qëllimit politik.
Pika që mungon është demilitarizimi. Pra, demilitarizimi, kurse plani evropian thot Ukraina në NATO, plani evropian thot forca paqëruajtëse evropiane në Ukrainë, gjithë ato prandaj ata nuk e diskutojnë fare planin evropian. Dhe doli Ushakovi dhe tha që është i padiskutueshëm se e përjashtoi fare. Prandaj bazohen te amerikanë. Takimi në Abu Dhabi që pritet bëhet midis sekretarit ushtrisë amerikane Dan Driscoll. Po është një takim i paralajmëruar. Me që na kujton para takimit në Anchorage. Ishte i paralajmëruar për arsye se që kur u nis takimi i parë është bërë në Ukrainë. Pra, Shtetet Bashkuara të Amerikës e lajmëruan që sekretari i ushtrisë amerikane Driscoll dhe shefi shtabeve të përgjithshme të ushtrisë amerikane vajtën në Ukrainë dhe kanë qëndruar një javë në Ukrainë. Dhe që kur u vajtën atje, kur mbritën, Shtetet Bashkuara të Amerikës deklaruan që është në vazhdim pra do shkojnë atje dhe më pas duan të shkojnë edhe në Rusi. Pra ishte takimi planifikuar. Por takimin fillisht do mbahet në Dubai dhe pastaj më mbrapa ata mund të zhvendosen në Rusi. Pra kjo është për të bërë bisedime në Rusi. Pra nuk është një takim që erdhi për shkak të kësaj. Ishte për para kësaj e deklaruar. Takimi sepse ata vajtën për para kësaj. Nuk kemi të bëjmë me zhvillime Jo, nuk kemi të bëjmë me zhvillime si pasojë e kësaj, kemi të bëjmë me zhvillime së bashku me këtë, sepse ata vajtën në të njëjtën kohë që u paraqit plani i paqes, në të njëjtën ditë vajtën edhe ata në Ukrainë. Udhëtuan në Ukrainë. Dhe në njëjtën ditë u bë edhe deklarata nga zëdhënësi i Pentagonit që janë në vizitë në Ukrainë dhe me qëllim që do rrinë një javë dhe pas një javë pastaj kjo vizitë duhet të përfundojë në Moskë. Kjo është deklarata e tij. Pra domethënë që është parashikuar që e qartë. Olc, te Anchorage më intereson ta vendos të themi fokusin edhe në këtë pyetje. Foli Lavrov tha është në frymën ajo që ka propozuar Donald Kraft nëpërmjet Witkoffit është në frymën e asaj që ne ram dakord në Anchorage. Pra, cila të përpiqemi të kuptojmë domosdoshmë cila është fryma për cilën dy, le të themi, superfuqit ushtarake të botës, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Rusia sot ran dakord. Fryma e takimeve që ndodhen në Alaska, në Anchorage, ishte pak a shumë që do të jepet fund luftës. Do jepet fund luftës? Do të jepet dhe domethënë amerikanët me rusët do të nisin një marrëdhënie të re, një aleancë të cilën presidenti Trump e ka deklaruar që përpara se të zgjidhte president, kur bënte fushat elektorale në vitin 2024, ku qëllimi i Trumpit është që ta marrë Rusin nga Kina dhe ta ketë në krahun e saj, nga që është sigur kemi thënë edhe në herë të tjera, kërcënimi më i madh sot për Amerikën dhe Perëndimin nuk është Rusia, nga që Rusia nuk ka potencial ekonomik që ta kërcënojë Perëndimin përveç ushtarakut. Por problemi është Kina, nga që Kina është duke fituar betejën globale, është duke ekonomitë perëndimore janë në krizë, perëndimorët nuk e kanë më monopolin e kontrollit të globit, dhe Kina është duke i marrë influencën perëndimit në gjitha cepat e planetit. Dhe domethënë fryma e Anchorage-it është për personat që njohin edhe mentalitetin e Trumpit, Trumpi është një supremacist i bardhë, është një racist. Dhe sipas Trumpit, bota duhet të sundohet nga të bardhët. Biles nëse keni dëgjuar në deklaratat e tij, kur ai flet me keqardhje për Ukrainën, thot aty për ditë thot vdesin, domethënë nuk e di, nuk më mbaj mend ta ke përdor termin të bardhë apo jo. Po ai ndjen keqardhje. Për ditë vdesin njerëz sot ka vdekur. Po janë këta ushtarët e bardhë, domethënë kjo raca e bardhë, që domethënë aty ai thotë çdo javë vdesin nga 5000 deri në 7000 fine persons, persona mrekullueshëm. Dhe Trumpi, domethënë sigurisht e ka shpallur edhe në deklaratat e tij, ai e shikon këtë luftë si një nga tragjeditë më të mëdha në historinë e qytetërimit të bardhë. Po shikoni politikat e tij që lufta kundër emigrantëve të palishëm, mbështetja që jep boerëve apo këtyre afrikano-jugorëve të bardh, kërcënimet që bën kundër myslimanëve në rend global, mbështetja që jep Izrael dhe zionizmit, ai është pak a shumë një supremacist i bardh. Dhe ai e shikon Putinin si pjesë e aleancës që duhet të bëjnë këta supremacistë të bardhë që jetojnë në veriun e globit tonë, kundër asaj që përpara 80 vitesh do quhej the yellow peril, apo e keqja e verdhë, që vjen nga Azia.
Dhe për Trumpin kjo është fryma e Anchorage. Kjo është fryma e Anchorage dhe Rusia, a ka rënë dakord Rusia që le të themi ta braktis Kinën për t'ju bashkuar asaj fryme për cilën sot foli Lavrov? Hë jo, gjasat nuk janë, se domethënë Rusia pa Kinën është e mbaruar, por duhet kuptojmë diçka në planin prej 28 pikash të presidentit Trump për t'i dhënë fund luftës, një nga pikat e parafundit diçka, thuhet që në rast se do vendoset kjo marrëveshje për paqe, Rusia do reintegrohet. Po, reintegrim në sferën perëndimore. Biles do futet edhe në G8. Domethënë çfarë do të thotë kjo? Ata duan që domethënë Trumpi ka thënë se Trumpi është person që flet hapur, ai ka thënë që kur bënte fushat që ideja e tij është ai do të shkatërrojë BRICS-in. Që BRICS-i përbën një kërcënim madhor për qytetrimin perëndimor dhe në veçanti për racën e bardhë. Dhe për atë, domethënë, ai biles edhe ka akuzuar këtë Joe Bidenin kur bënte fushat elektorale që thoshte ky është personi që neve na shkatërroi strategjinë tonë, ku Rusin që unë jam munduar ta kem në anën tonë, ky na e bëri armike. Edhe normalisht kalimi i Rusisë në krahun e BRICS-it, Kinës, Indisë etj. Është një problem shumë i madh gjeostrategjik për qytetrimin perëndimor. Dhe ai e shikon, domethënë Trumpi e shikon politikën botërore me sytë e një supremacisti që jeton në veriun e planetit dhe që ndihet i kërcënuar nga ky pushtimi i popujve të Afrikës dhe të Azisë. Dhe Trumpi ndan pak a shumë të njëjtën, Putini ndan pak a shumë të njëjtën filozofi. Përpara disa javësh Putini dha një deklaratë që thoshte ne ndërsa përballemi në Rusi me krizën demografike, nga që rusët nuk shtohen, ne nuk e shohim solucionin te marrja dhe importimi i popujve të tjerë. Domethënë, Rusia, ashtu sikur edhe Orbani në Hungari, nuk po e hapin vendin në mënyrë masive ndaj asaj që quhet si quhet është një term dritan se harrova në anglisht, the replacement theory apo teoria e zëvendësimit. Dgjoj, zgjedhjet më të fundit në New York, ku ne kemi Zohran Mamdanin, një indian, musliman, shiit, i lindur në Afrikë, u bë ndoshta njeriu i dytë më i rëndësishëm i Amerikës, fitoi zgjedhjet si kryebashkiaku i New Yorkut. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon që raca e bardhë po e humb dominancën e saj. Domethënë, në këto momente, nëse shohim atë shikimin historik afatgjat të historisë qytetërimeve, ky është momenti i pushtimit barbar, perëndimit. Domethënë, ashtu sikur fiset gjermanike në shekullin e 3, 4 dhe 5 pushtuan Romën dhe më në fund erdhën Ostrogotët edhe fiset gjermanike me Alarikun, që se gaboj emrin, që pushtuan edhe Romën dhe edhe vranë atë perandorin e fundit të Romak. Në një farë mënyre Amerika sot dhe perëndimin përgjithësi përballet me pushtimin që vjen nga Azia dhe domethënë Trumpi e shikon Putinin si atë të fundit të mohikanëve, nëse të përdorë këtë term figurativ, për të mbrojtur. Ne duhet të mbrojmë qytetërimin tonë dhe nëse keni dëgjuar për shembull zëvendës presidentin J.D. Vance kur ka ardhur në Evropë, ai ka thënë Evropa është shkatruar, ka thënë s'ka më qytetërim evropian, sepse ne barbarët, myslimanët që vim nga jugu i planetit, ata na shohin si pushtues. Britan, në përfrymën e Anchorage është sërish pyetja. Lavrov e risolli sot, siç e thash edhe më parë, a mendon se ka një, le të themi, një frymë dhe një dakordsi midis Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Rusisë, sigurisht për të shkëputur që Rusia të shkëputet nga Kina, se ky është thelbi debatit. Për shkëputjet e Rusisë nga Kina ose nuk bëhet frymë për këtë, sepse neve po e bëjmë këtë sikur është kjo gjë më e thjeshtë e dynjas. Fryma është diçka tjetër, bashkëpunimi është komplet diçka tjetër. Fryma e Anchorage-it është fryma e bashkëpunimit ndërmjet Rusisë dhe Amerikës, e marrjet vesh, e vënies të gjitha marrëdhënieve diplomatike, e vënies çdo lloj gjëje. Pra kjo është fryma e Anchorage-it për cilin flet
Lavrovi. SBA dhe Rusia që ridan të gjithë rivendosën arkitekturën e re të botës. Nuk rivendosën asnjë arkitekturë të re të botës, nuk rivendos asgjë në Ankoraj, se për të vendosur do kishim parë dhe në këtë aspekt. Jo, dusën e dytë botërore, këto ishin dy fuqit, po, nejse, gjithsesi. Problemi është tillë që fryma ka të bëjë me çështjen e bashkëpunimit dhe të hapjes të marrëdhënieve diplomatike dhe të kanaleve diplomatike. Pra gjithçka duhet diskutuar, hajde diskutojmë. Kjo është fryma. Kurse për çështjen e shkëputjes nuk ka të bëjë me shkëputjen. Askush nuk e shkëput dot Rusin nga Kina ose Kinën nga Rusia. Ajo çka po ndodhet të bëhet është që jo të shkëputet Rusia nga Kina, sepse është e pamundur, por duke hapur Rusin, pra ajo pika që tha Olsi, që thot për të hapur edhe në tregjet e tjera, pa për ta futur në tregjet evropiane, për ta futur në gjitha. E para është për nevojat e tregut evropian. Pra ajo çfarë ka menduar Amerika është që me heqjen e gjitha sanksioneve, Evropa është e lirë nesër të blejë atë gazin e lirë, atë naftën e lirë, atë të gjitha ato lëndët e para të lira që i duan Evropës për të ringritur ushtarakisht, sepse Evropa nuk mund të ringrihet sot ushtarakisht. Më kuptoni sot një predh që artillerie 150 mm që në Evropë para luftës kushtonte $850, 850 euro copa, sot kushton 8500 euro. Për shkak se mungon kjo lënda e parë e lirë që dje merrte nga Rusia dhe nga Kina, sot nuk ka ku e merr. Dhe heqja këtyre sanksioneve është në shërbim të Evropës. Dhe duke e futur këtej, ç'a bën? Atëherë Rusia, duke qenë se nuk ka prodhime pafundësisht. Pra edhe ky prodhimi i gazit edhe i naftës gjitha është i limituar sepse aq janë kapacitetet e prodhimit, atëherë duke ja marrë këtë sasi gazi që i nevojitet Evropës, mbetet Kina me gjysmën e sasisë, dhe duke mbetur Kina me gjysmën e sasisë, Kina do të ketë një ngecje në zhvillimin e saj ekonomik, sepse duke marrë gjithë sasinë e gazit që prodhon Rusia, gjithë materialet e lëndës parë që prodhon Rusia, atëherë Kina merr një zhvillim, super zhvillim ekonomik. Por që ta ndalësh këtë zhvillim ekonomik, duhet që t'ja heqësh këtë pjesë, pra, ti heq gjysmën e prodhimit dhe ja kalon Evropës. Pra kjo është qëllimi, jo shkëputje, po ndalim të Kinës, se shkëputja është e pamundur, sepse në rast se do të shkëputesh, atëherë ti duhet garantosh se ku do ta shesi ky tjetri. Rusia nuk beson më Evropën që po shkëputem unë nga Kina dhe do të më blesh ti mua të gjitha këto. Jo, sepse Evropa nesër posërish thosh vendos nuk ti blej, fut sanksionet dhe Rusia vdes. Pra nuk ka çështje besimi. Kina i ka treguar besimi ndërmjet Rusisë dhe Bashkimit Evropian ka vdekur, pra nuk ekziston më besimi ndërmjet këtyre dy entiteteve. S'ka më fare, nuk ekziston. Fryma ekziston midis Amerikës dhe Rusisë. Pra kjo është fryma. Dhe nuk bëhet llaf për çështje, pra këtu bëhet llaf që BRICS-i rrezikon hegemoninë amerikane, jo qytetrimin perëndimor, sepse BRICS-i nuk është në mënyrë hegemonike, pra të shkojmë të pushtojmë vende, pra nuk kanë qëllime këto vende të pushtojnë, siç po bën Evropa dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilat po rrëzojnë qeverira, pra kjo është hegemonia, por rrezikon hegemoninë perëndimore. E para, e dyta, Trumpi ka një problem edhe me memorien, ka një problem edhe me gjeopolitikën. Gjeopolitikën nuk e njeh, memoria se duket i ka ikur në drejtim paditur. BRICS-i është themeluar në vitin 2009. Dhe Rusia është një nga themeluesit e BRICS-it. Pra nuk ka Joe Biden, pavarësisht se akuzon Joe Bidenin për arsye të veta politike të brendshme, po nuk ka ndodhur në kohën e Joe Bidenit.